Po videot me kafshët e të pëndurej, a i keni parë? I kam parë ato video dhe mendoj se janë shumë të shpifura. Besoj se njerëzit nuk duhet të shikojnë gjërat të tila, sepse duhet të jenë me parime, si unë. O, Tuna! O, qa pythë ka kjore! Sa një që të kemë? Faleminderit. Tuna, vendos një aqifja motrë, ku do shkojmë? Unë them të ikim në dërmise, i bëjmë lekët. Papar, o që dërmi u atur? U të bikim, a janë se kamë shumë të dhe si vjetë janë. Kukarin ata një lekët në e qifësha nërë! Hajde, hajde, vejmë në pishina o mirë, vaj i trapin! E futa kokën! E nxura kokën! E futa kokën! E nxura kokën! E futa kokën! E nxura kokën! Rosa, dëlozi me ta futa kokën të nxura kokën! E kora, plere trekin! O Leila, Laile! O Leila, Laile! U kujtova se kodit në dhe! Po tje, mua filmon tje? Ore do të qimur bëth, kokpith! Mos filmon mua ti! O ko që që unë atë barëlla? Maroj e qifë sharop, maroj. Ise e fundit e. Qa të bënë, në rest të marrë shprati? Qirop për toj shumë. Po ku shtyjet në pyll pa barë, o burë? Po këtë palatin kur e ngritën këta muj? E ngritën, vetëm tyshtë ngrije. E shikon sa shpejt që u bë. Po këta dje hapën gropër. O, më mori flak bytho. O, edhe mua, qa bërë kërë. O, qa krojti. Qa ishte, që hëngën me ndasë më ja kështë. A shëtë unë, në uj. Në barës më mirë provojni, qikë. O, të qifë sharof të kuzhinjer. O, njazi. Polaki. O, njazi. Ore, laki. Ku je, o, njazi? Këtu, o, laki. Po, ku je, o, njazi? Ja, ku jam, o, laki. Ore, po, sa të qenë, a mërë bari. O, njazi, që po thoma. O, tura. Tani provoj edhe ti njërë ta bësh këtë. Po, po qa është kjo më burë? Nuk është ashtu. Po pusho tani se s'poj bëm njërë. Ore pusho se nga qave veshët. Qa dite që nga sot s'na bëhet për asgjë. S'ka mas nerva ti bje me dorë fare. O grua! Qa do? Hajde pak të them një gjë, hajde. Më lëre hatë se po ha! Po t'ja pun për të ngrënë më. Kiu, kiu, kiu. Kiu, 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 kiu. O koqe është ciu, jo qiu.